Ka i shumë kanabis i kishtë atje brënda, sa ne gjetëm mbetjet kanabisit në vënd gjarje, dhe e solën për t'ilustruar se si policia edhe pas tre ditësh kishte lën mbetjet të kanabisit në zonë. Pra, ka i shumë dhe në ka i sasi me gjithë se kishte punuar policia tre ditë, nuk kishte arritur dot ta hiqte të gjithë kanabis sativa. Atëherë, un shpresoj të jetë majdano, sepse nuk lejohet në sipas ligjit që ju të posedoni kanabisin, duhet ta merrni në formë të autorizuar, por un shpresoj që ju e keni në formë demonstrative, sa kuptoj un do të ketë zënë gripi sepse ajo ka dhe erë të ndryshme, por kjo është tani përgjegjësia juaj si gazetar që ta sqaroni dhe ne këtë sasi kanabis e morëm nga atje për t'i treguar opinionit publik dhe të gjithë shqiptarëve një realitet i cili është ndryshe nga ai i cili na tregon policia dhe ministria e brendshme që fenomeni ka mbaruar. Dhe ata e kishin braktisur vendin e ngjarjes. Policia ne kemi hyrë me shiritat të cilat ishin shkoputur dhe sishte më sken krimi, por në realitet në atë vend ngjarje kishte prap kanabis. Dhe ne do e djegim këtë kanabis në mënyrë demonstrative për të treguar se nuk duhet të posedoj askush kanabis dhe se është e rrezikshme dhe është e rrezikshme patjetër. Nëse e kemi në kontekstin e dënimit të fenomenit, sigurisht kjo është një, siç e tham, një bimë e cila është ndaluar të përdoret në gjitha drejtimet dhe padyshim që ka edhe nga pikpamja organike dhe mënyra se si po rritet, siç tham, ka një efekt jashtëzakonisht negativ për ata cilët e konsumojnë, sidomos tek të rinjtë, të cilët ky fenomen është përhapur. Do t'ju lutesh si përfaqësues i botës akademike, si mësues, sa më larg, mjaft më me mitin që kanabisi shqiptar është i cilësisë të shkëlqyer, nuk qëndron kjo e vërtetë. Do thotë mënyra se si po rritet sot kanabisi, prekursorët që po përdoren janë në shumicën e rasteve, pra ato elementet kimik që i hidhen për të mbijetuar, janë tërsisht të ndaluar nga Bashkimi Evropian. Në këtë kontekst, le të shërbej kjo lloj simbolike që po përdor gazetari dhe në këtë kontekst, pra ne jemi kundra. Jemi kundra kultivimit dhe jemi kundra ka vetëm pasoja negative sociale, shëndetësore dhe ekonomike për shoqërinë shqiptare. Fabian, unë të falenderoj shumë dhe ne e dogjim dhe këtë kanabis në mënyrë demonstrative. Duhet të rrimë sa më largë, zoti. Po, koka se... Duhet të rrimë sepse është... Por, duhet të themi që është një fenomen i cili po na merë qaf të rinjtë. Edhe fëmijët... Dhe shtresat e varfra, po na prek pjesë rurale. Edhe fëmijët, sepse ne shohim në shkollat e vëndit që si përdoret kaq lehtësisht dhe kaq lehtësisht në çdo shkollë të vëndit, që nga shkollat 8 vjeçare ti gjen lehtësisht kanabis, si ky, gjen heroinën, gjen kokainën dhe policia, profesor, është një gjë se ju keni marrë dhe disa nisma publike, mundohet të bëjë operacione për statistikë. U kapën 4 gram këtu, u kapën 5 gram atje, dhe për te kultivimit, ne duhet të luftojmë edhe pjesën tjetër atë të përdorimit e veçanërisht tek fëmijët, të cilët janë më të pambrojturit në shoqëri dhe nga ky fenomen dhe nga kjo strukturë kriminale. Dhe gjejmë rastin që ata të rinj të cilët ndihen të bulizuar, të cilët shohin që në shkollat e tyre ky është fenomen i përhapur, nëse kanë frikë të raportojnë polici, gazetarët si Spartak Koka janë të hapur për të bashkëpunuar, unë jam i hapur, kontaktoni gazetarët investigativ dhe ne do të bëjmë çështë e mundur për të sensibilizuar këtë fenomen i cili është shqetësues. Pra nuk është trimëri, nuk është status të konsumosh kanabis, sidomos për të rinjtë flasim këtu, por është absolutisht e dëmshme. Dhe siç ju thash nga pikpamja organike, kanabisi që rritet në Shqipëri është shumë i dëmshëm, nuk ndiqet, nuk respektohet asnjë rregull. Kështu që ju bëjmë apel sidomos të rinjve që të qëndrojnë sa më larg konsumimit të kanabisit. Falenderoj për gjithë mesazhet dhe për gjithë analizat profesionale që na bën në studio në lidhje me këtë çështje. Faleminderit juve. Faleminderit. Shikues të emisionit Unico, ishte gjithçka kishim përgatitur dhe për këtë tën. Bashkë do shihemi javën e ardhshme. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë. Afroje. Kjo është djegja e lëndës narkotike.
dhe i bëthir edhe policisë që në rast se ka mbetur sërish, se ne nuk patëm kohë ta kontrollonim të gjithën, të shkoj, ta mbledh dhe ta azgjesoj. Hajde filmoj nga afër, ha? Unë vura këtë po. Profesor ikëm, ha? Po hi, shikojnë pak, se do vi policia, do na... Urdhëro, shikojnë të nderuar shikues, është hi, fare. Qa kam petë tjetër në rregull?